Mirëmbrëma të gjithëve, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Fillojmë menjëherë me titujt kryesor të ditës së sotme. Parlamenti rinis punimet duke miratuar me 98 vota inspektorin e lartë të drejtësisë. Diskutohet dhe reforma zgjedhore që votohet në 15 mars. Mazhoranca dhe opozita përplasen për lobimet në SBA, PS i kërkon Bashës të tregojë financimet e dyshimta ruse, PD i kujton Ramës foton me Obama. Edi Rama viziton Ukrainën si drejtues i ri OSBE-s, takohet me udhëhecit e vendit dhe deklaron synimi ynë një armë pushim i qëndrueshëm me Rusinë. Mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Grabitje e përgjakshme në Tiranë, maskat hynë në shtëpinë e një biznesmeni duke plagosur me armë atë, bashkë me gruan agresorët i shpëtojnë policisë. Spak nis hetimin për koncesionin e sterilizimit, merret në pyetje mjeku që denoncoi çmimet e ndryshme për pajisjet kirurgjikale. Presidenti tha që mandaton Albin Kurthin si kryeministër të Kosovës, lideri vetëvendosjes ka 15 ditë kohë për krimin e qeverisë Vizion negociatat me LDK-n. Shohim tani më gjerësisht zhvillimet e kësaj të hëne, ku vendi i Shqipërisë rinisi sot pasdite punimet duke zgjedhur me 98 vota pro Artur Metanin si inspektorin e ri të lartë të drejtësisë. Ky moment shënon edhe ringritjen e institucionit të fundit pas reformës që ka përfshirë të gjithë sistemin. Por muajt që vijnë, Parlamenti do të përballet edhe me çështje të tjera shumë të rëndësishme, siç është miratimi i reformës zgjedhore në mesin e muajit mars. Vendimi i parë që deputetët morën në nisje të këtij viti ishte ngritja e institucionit të fundit të reformës në drejtësi, institucionit të inspektorit të lartë të drejtësisë. 98 deputet votuan që në këtë post për 9 vitet e ardhshme të jetë Artur Metani, ish avokati i shtetit. 98 pro, 8 kundër. Pavarësisht se rregullorja e Parlamentit në nenin 111 parashikon se për çdo institucion kushtetues, Komisioni i Ligjeve duhet zhvillojë seancë dëgjimore të hartojë raport për kandidatët, ky parashikim është respektuar vetëm për gjykatën kushtetuese e është anashkaluar në rastin e prokurorit përgjithshëm dhe sot në rastin e zgjedhjes së inspektorit të drejtësisë. Sipas kushtetutës, inspektori ka detyrë të hetojë shkeljet e të fillojë procedimin disiplinor ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve të të gjitha niveleve. Mungesa e këtij institucioni për më shumë se 3 vjet ka bërë të pamundur marrjen e masave ndaj gjyqtarëve që kanë dhënë vendime të pabazuara në ligj, përfshi edhe lirimin e personave me rrezikshmëri të lartë. Beton. Por përveç detyrave që kanë lidhje me reformën në drejtësi, një tjetër reformë është prioritet për Parlamentin, ajo zgjedhore. Pas marrëveshjes së arritur me opozitën një javë më parë, reforma zgjedhore pritet të miratohet në mesin e muajit mars. Ky proces zhvillohet gjithëpërfshirës, duke marrë opinionin pa përjashtim të gjitha partive politike parlamentare dhe jo parlamentare, si dhe të partive opozitare, deputetët të cilëve kanë lënë mandatin e deputetit. Kjo reformë nuk duhet të mbetet peng dhe retorik dhe të kthehet në një alibi për një pazar të radhës. Seanca e parë i solli edhe një herë në vëmendje cilësinë e deputetëve që morën mandatin nga listat e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Unë nuk e përdor fjalën zog nëne, po zot nëne është e para, dhe e dyta kur duhet përdor fjalën burg, e përdor edhe në burg, se burgji themi ne kur fusim kafshët në momentet caktuara. Kjo ishte në lidhje me përzurbalin e seancës kaluame. Çka ke gjetur në kokën dhe nuk të pëlqej? Mazhoranca është e bindur se Lulsin Basha lëboi në SBA me para të dyshimta duke i kërkuar atij të tregojë të vërtetën e financimeve, por nga Selia Blu reaguan duke nënvizuar se Rama pagoi $80,000 për një foto me ish-presidentin amerikan Barack Obama. Një ditë më parë, gazeta gjermane Bild, e cila është mbështetur një pjesë e mirë e aksionit opozitar, për shkak të publikimit të përgjimeve të dosjes 339 dhe 184, publikoi një shkrim për kryetarin e Partisë Demokratike Lulsin Basha. Në këtë shkrim theksoi se lideri i opozitës i ka paguar lobistit Nick Muzin $675,000. E tani është në vështirësi për të shpjeguar shumën dhe origjinën e këtyre parave.
Megjithatë, vetëm pak orë pas publikimit, shkrimi u hoq nga faqja zyrtare pas një shpjegim, edhe pse ekziston në faqen e Bild në rrjetin social Facebook. Nga ana tjetër, edhe pse shkrimi u hoq, emri i Bild mjaftoi që skena politike të përfshihej nga akuzat. Numri 2 i Partisë Socialiste Taulan Balla theksoi se Partia Demokratike duhet të tregojë të vërtetën për financimet. Pse është një intensifikim i vëmendjes së mediave mëdha botërore për këtë çështje është pandushkueshmëria. Ne gjithë e dimë që para pak ditësh është publikuar një vendim gjykate, sikurse shkruan The Times, e cila i dha pandëshkueshmëri Lulzim Bashës për një çështje që është e qartë si drita e diellit. Pak orë më vonë ju kundërpërgjigj Partia Demokratike, e cila i kujtoi socialistëve historinë e fotos së Edi Ramës, aso kohë lideri i opozitës, me presidentin Barack Obama. 3 persona janë përgjegjës për foton e Edi Ramës me Barack Obamën, e cila u krye nëpërmjet një kontributit palishëm prej $80.000. Bilal Shehu, William Argeros, Edi Rama. 2 prej tyre janë tashmë të dënuar nga drejtësia amerikane. I treti, Edi Rama, vijon të jetë mbi ligjin. Sipas Partisë Demokratike, ishte kryeministri Edi Rama i cili ushtroi presion mbi prokurorinë për të mbajtur në akuzë për 2 vjet me radhë liderin e opozitës për çështjen e kontratave të lobimit. Kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian, Luigi Soreka, u bëri sot thirrje partive politike të ulen në dialog për hir të integrimit. Diplomati theksoi se të gjithë duhet të punojnë për një qëllim që Shqipëria të jetë e përgatitur për të merituar hapjen e negociatave. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka ka vënë theksin tek rëndësia që ka dialogu politik për rezultate pozitive në procesin e integrimit. Gjatë ceremonisë organizuar për presidencën kroate të Këshillit BE-s, ambasadori Soreka deklaroi se prioritetet për integrimin mbeten të njëjta. Krijimi i institucioneve të reja të drejtësisë, ngritja e gjykatës kushtetuese, miratimi i akteve nënligjore të mbetura për mbrojtjen e pakicave e miratimi i reformës zgjedhore. Për këtë nevojitet një dialog konstruktiv midis të gjitha partive politike. Gatishmëria e tyre për të bashkuar në dobi dhe interes të gjithë shqiptarëve është thelbësore për të ardhmen evropiane të Shqipërisë. Nuk ka mbetur edhe shumë kohë para piketave të ndryshme të pranverës. Do të ishte gabim për Shqipërinë që të mos përqendrohej për të bërë gjithçka që vendi mund të bëjë gjatë muajve të ardhshëm për të paraqitur plotësisht i përgatitur. Komisioni Evropian po punon për metodologjinë e do të paraqesë një propozim për procesin e zgjerimit brenda pak javëve. Për këtë arsye, presidenca kroate do të jetë vendimtare për Shqipërinë dhe hapjen e negociatave për antarësim. Presidenca kroate do të vazhdojë të bëjë punën e saj për një politikë të besueshme dhe efektive të zgjerimit. Nga ana tjetër, vendet anëtare të Bashkimit Evropian ishin ndër të parat që erdhën në ndihmë Shqipërisë pas tërmetit të 26 nëntorit dhe në 17 shkurt do të zhvillohet në Bruksel konferenca e donatorëve për të ndihmuar në procesin e rindërtimit. Ndërsa Kuvendi nisi sot punimet, deputetëve ju duhet të përballen muajt që vijnë me çështje të rëndësishme siç është reforma zgjedhore dhe betejë për pastrimin e drejtësisë. Sfidë mbetet funksionimi i plotë organeve të reja të drejtësisë, veçanërisht gjykatës kushtetuese, si dhe shpërsimi i luftës kundër krimit organizuar. Deputetja e Partisë Socialiste Ermonela Felaj është sot në studio për të folur mbi këto çështje. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Majoranca ka votuar sot Artur Metanin si inspektorin e ri të lartë të drejtësisë, duke mbyllur kështu ciklin e ngritjes së institucioneve të reja të drejtësisë. Megjithatë, pyetja që ngren publiku është kur do t'i kemi plotësisht funksionale këto organe të reja? Faleminderit edhe një herë për ftesën dhe mundësinë për të shfrytzuar këtë orë për të folur së bashku. Natyrisht ishte një hap shumë i rëndësishëm ky që hodhi sot Kuvendi i Shqipërisë në nisjen e rishtas të sesionit të ri parlamentar, zgjedhja e inspektorit të lartë të drejtësisë. Është shumë i rëndësishëm zgjedhja e këtij institucioni për faktin sepse gjithë hetimi disiplinor, gjithë ankesat ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve të gjitha niveleve, ankesa këto që mund të vinë nga çdo person fizik, juridik ose nga organe publike të interesuara, përfshirë këtu edhe ankesa që mund të ketë për antarët e Këshillit të lartë të gjyqësorit dhe Këshillit të lartë të prokurorisë, janë çështje tani më që do të jenë në fokusin e punës dhe janë prerogative këtij inspektori. Sigurisht do duhet edhe pakës kohë mendoj që inspektorit mund paraqesin Kuvendin e Shqipërisë strukturën e inspektoratit. Inspektorati do të bëhet nga inspektor për të cilët kriteret e pranimit në këtë detyrë sigurisht janë shumë të larta, sepse synohet që gjithmonë përfshihen njerëz me eksperiencë
të gjatë pune në gjyqësore së prokurori, ose jashtë saj po gjithmonë në fushën e drejtësisë. Duhen të paktën 15 vite punë. Sidoqoftë për publikun vlen të kuptojmë që ky është një institucion juridik publik i pavarur, është një institucion kushtetues, i cili do të bëjë gjithë prirjet që të bëjë gjithë disiplinimin e trupës së gjyqtarëve dhe prokurorëve, shumë i rëndësishëm sepse kam parasysh që gjatë gjithë kësaj kohe politika është futur në një lloj betejë hi dhe prit për çështje që në fakt i takojnë këtij organi. Dhe besoj që krijimi i SPAK-ut për pak kohë në fund të dhjetorit, i shoqëruar tani më edhe me ngritjen e inspektorit lartë të drejtësisë, do të mund ta vënë realisht reformën në shina konkrete të funksionimit të saj. Po, a mund të kemi reformë të suksesshme pa gjykatë kushtetuese, zonjë Felaj? Jo, ju kujtoj që gjykata kushtetuese me përbërjen që ka aktualisht mundet që të funksionojë dhe të shqyrtojë një sër çështjesh. Zgjedhja e antarit të 6 do të japë mundësinë gjykatës kushtetuese që ajo të zgjedhë kryetarin e saj dhe të fillojë nga funksioni normalisht. Pra nuk e shoh si diçka pesimiste, përkundrazi, pavarësisht kohës që ka marrë dhe diskutimeve dhe debateve që ka pasur, tani më struktura ose arkitektura e plotë e asaj që reforma në drejtësi parasheh, sigurisht duket që është e ngritur dhe ne presim që ajo të fillojë të japë rezultatet e para në luftën kundër krimit, po jo vetëm kaq, sepse i gjithë sistemi nuk u artua thjesht vetëm për këtë pjesë, por të shërbejë për t'u dhënë drejtësi qytetarëve. Këtë muaj Parlamenti pritet të miratojë dhe të shumë debatuarën paketë ligjore të njohur me emrin KÇK. Kap çfarë të kapësh siç e ka pakzuar kryeministri. Çfarë do të ndryshojë konkretisht në drejtësi? Po pati një prezantim në fund të nëntorit të asaj të qëllimit që synon artimi i kësaj pakete. Unë do të kujtoj që formalisht paketa nuk është paraqitur ende në Kuvendin e Shqipërisë. Është e rëndësishme që paketa të marrë dhe mendimin e dy institucioneve që tani më janë ngritur, të prokurorisë posaçme për luftën kundër krimit të organizuar të funksionit SPAK-ut, po dhe natyrisht dhe të inspektorit lartë të drejtësisë, sepse pjesën e disiplinimit të gjyqtarëve prokurorë sigurisht do ta ketë ky institucion. Megjithatë, në thelb, paketa priret që të jetë një ndihmë e shtuar në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Ajo synon të godas pasurinë e të gjithë personave që janë akuzuar si pjesë e krimit të organizuar, bandave të armatosura, organizatave terroriste, por që për një arsye apo për një tjetër ata i kanë shpëtuar dënimit. Është shumë e rëndësishme që këta persona të mund të justifikojnë pasurinë e tyre në mënyrë që kjo pasuri të mos vijojë më të jetë në shërbim të krimit. Sigurisht që pjesë e pandar e kësaj janë edhe ajo që ka të bëjë me disa gjyqtarë prokurorë që momente të tilla të vakumit, siç është fjala vjen inspektori i lartë i drejtësisë, i kanë shfrytzuar në fakt si momente për të përfituar në mënyrë të padrejtë. Po faktet i kemi gjithmonë në sajt të detyrës. Emrat njohur të botës krimit tashmë janë të Sigurisht, tani është koha që të gjitha këto ankesa të mund të depozitohen te inspektori i lartë i drejtësisë dhe inspektori së bashku me trupën e inspektorëve magjistrat ose jo, që do të jenë pranti të fillojë sa më shpejt nga puna. Ligji lejon qoftë inspektime tematike ato të parashikuara të përcaktuar, por dhe inspektime që ngrihen mbi bazën e ankesave që thash rrethi i personave që mund të drejtohen këtij organi është i lartë i përfshin të gjithë, kështu që çdo interesuar mundet që t'i bëjë pjesë të shqetësimeve të punës së këtij institucioni ankesat e veta. Kemi edhe një çështje tjetër e cila duket se do të marrë zgjidhje në parlament, por në rastin konkret, e kam fjalën për reformën elektorale, parlamenti ndoshta do të shërbejë vetëm si një noteri, një marrëveshje politike e cila tashmë ka marrë udhë dhe po shqyrtohet në të ashtu quajturin këshill politik. Besoni ju se në datën 15 mars, si kundër tha sot zoti Balla, ne do të kemi një reformë elektorale përfundimisht miratuar me konsensus? Unë nuk e shoh që krijimi dhe fillimi nga funksionimi i këshillit politik e menjanon Komisionin për Reformën Zgjedhore, sepse gjithçka është ngritur mbi të njëjtën bazë ligjore mbi të cilën funksionon Komisioni i Reformës Zgjedhore. Komisioni i Reformës Zgjedhore është ngritur që në vitin 2017. Pësoi disa ndryshime e rrugës dhe natyrisht gjatë gjithë kohës diçka që e ka pas të pandryshueshme ky komision ka qenë fakti që është njohur si pjesë e kontributeve të punës në atë komision, opozita qoftë kur ajo përfaqësohej në parlament, qoftë edhe në momentin që opozita vendosi të braktiste vendet e saj në parlament. Nga ana tjetër, dua të sjell në vëmendjen tuaj që të dy bashkëkryetarët e Komisionit për Reformën Zgjedhore, qoftë zoti Gjiknuri, qoftë zonja Hajdari, vijojnë të jenë në krye të këshillit politik. Dhe e treta do thosha që reforma parashikon ndërhyrjen në ligjet të cilësuara, siç është ligji për zgjedhjet. Sigurisht, madomendja që do të shoqërohet edhe me ndërhyrje në ligje të tjera të cilësuara, siç zakonisht ka ndodhur në fakt kur janë ndërmarrë ndryshime të tilla kaq të mëdha dhe këto kërkojnë votë të cilësuar. Kështu që patjetër që
Kuvendi i Shqipërisë nuk është një noter, po Kuvendi i Shqipërisë është ai që do të vendosë këtë reformë, dhe sa i takon afatit, unë besoj që ai është një afat optimal, një afat i arsyeshëm. Tani më ka një paket, le të themi, të përgatitur, të asaj se ku do konsistoj reforma e re zgjedhore, se cilat do të jenë organet që do të administrojnë zgjedhjet në Shqipëri. Dhe më duhet të them që në fakt ka një ndryshim, po thuajse 100% nga mënyra administrimit të zgjedhjeve që ne njohim deri më tani, sepse priret që të jenë organe vërtet që do dalin nga kuvendi, po do dalin me votim të cilësuar nga kuvendi, me një mandat të gjatë, dhe në nivelet e dyta priret që të gjithë trupa e komisionerëve, nivelet e para dhe të dyta trupat e komisionerëve të jenë të depolitizuara. Kështu që janë ndryshime shumë të rëndësishme, natyrisht të mirëpritura për t'i dhënë fund debatin mbi reformën zgjedhore që ka tani më sa vite që zhvillohet. Shpresojmë atëherë që në datën 15 këtë ta kemi të miratuar. Ne na vjen mirë që opozita më në fund e reflektoi mbi ftesën tonë të mësë 2 vjetëve. Faleminderit zota. Faleminderit dhe ju. Ecëm dhe. Ashtu si që kishte paralemruar, Edi Rama nisi nga Ukraina misionin si kryetar i OSBE-s. Shefi i qeverisë u takua me ministrin e jashtëm Vadim Pristajko, të cilin e siguroi se do të bënte çdo përpjekje për një armëpushim të qëndrueshëm me Rusinë. Rama nënvizoi se ky konflikt po prodhon viktima civile, çka është e papranueshme. Në vizitën e parë në Ukrainë si kryetari i OSBE-s, kryeministri Edi Rama përcaktoi si të domosdoshme ndihmën ndaj civilëve të prekur nga konflikti 6 vjeçar mes Ukrainës dhe Rusisë. Në konferencën e përbashkët me ministrin e jashtëm të Ukrainës, Vadim Pristajko, fokusi i kreut të qeverisë ishte arritja një paqeje të qëndrueshme për të mos shkaktuar viktima të tjera të pafajshme. Do të bëj maksimumin për të siguruar respektimin e parimeve të OSBE dhe të inkurajoj marrëveshjet e Minskut duke mbështetur përpjekjet e grupit tripalësh të kontaktit si dhe procesin e formatit të Normandisë. Do të punojmë për të garantuar ndalimin e të shtonave dhe një armëpushim të qëndrueshëm. Është jetik për jetën e njerëzve. Ky konflikt mund të vazhdojë të prodhojë viktima civile dhe kjo është e papranueshme. Kjo duhet të ndalet. Në bisedën me kryeministrin e Shqipërisë prekëm disa sfida, përfshirë marrëdhëniet me Federatën Ruse, konfigurimin politik dhe çështjen e Krimes. Të gjitha këto çështje janë diskutuar edhe me kolegët e Bashkimit Evropian. Besoj këtë vit do të kemi mjaft suksese edhe në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Ukrainës. Një ditë para vizitës të zonat e konfliktit, kryeministri Edi Rama u angazhuar për rritje të burimeve njerëzore dhe financiare për misionin special të monitorimit të OSBE-s në lindje të Ukrainës. Kontributi i misionit posaçëm është unik për të ulur tensionet dhe për nxitur paqen. Është e nevojshme ta mbështesim me një buxhet solid për të siguruar që ky proces monitorimit vijojë e të bëjë punën më mirë duke e mbështetur atë edhe me teknologji. Shpresoj që moti do të na lejojë ta përfundojmë këtë vizitë drejt Ukrainës lindore, ku dua të shoh personalisht situatën e sigurisë, atë humanitare, si dhe ndikimin praktik në terren. Agjenda e takimeve të kryetarit të OSBE-s vazhdoi me kryeministrin, presidentin dhe kryetarin e parlamentit të Ukrainës, me fokus forcimin e marrëdhënieve me OSBE-n dhe kontributin në zgjidhjen e krizës. Dhe tani një lajme i minutave të fundit. Irani ka reaguar për herë të parë pas dëbimit të 2 diplomatëve të tij nga Shqipëria. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme të Iranit, Abbas Musavi, ka deklaruar se ngjarjet në rajon kanë krijuar disa keqkuptime për Shqipërinë dhe se ajo duhet të ndjekë një rrugë më të qëndrueshme të ndërtimit të marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve. Irani i ka kërkuar Tiranës zyrtare të reflektojë pasi ka gabuar dhe duhet të kthehet në rrugën e duhur. Javën e kaluar, ministri Gent Cakaj deklaroi dëbimin e 2 diplomatëve iranian, duke i konsideruar ata bashkëpunëtor të generalit të vrarë iranian Qasem Sulejmani. Vjen me zhvillimet nga rajoni, presidenti Thaçi mandatoi sot Albin Kurtin si kryeministër të ri të Kosovës. Nga ky moment, lideri i vetëvendosjes ka 15 ditë kohë për të finalizuar marrëveshje me LDK-n për qeverinë e re. Kurti ndërkohë deklaroi se do t'i vijojë negociatat me Isa Mustafën. 3 muaj pas zgjedhjeve të 6 tetorit, tashmë Albin Kurti është zyrtarisht kandidati për kryeministrin e ardhshëm të Kosovës. Pa humbur kohë, presidenti Hashim Thaçi, pasi ka marrë propozimin e lëvizjes vetëvendosje me emrin e kreut të saj Albin Kurti, ka firmosur dekretin dhe më pas ja ka përcjell kuvendit.
Ky është një hap shumë i rëndësishëm për krijimin e institucioneve të reja dhe nga sot fillon edhe rrjedhja e afatit kushtetues për formimin e qeverisë së Republikës së Kosovës. Ndonë se kreu i shtetit e ftoi në zyrën e tij Albin Kurti në mesditë, ky i fundit nuk u paraqit, por u mjaftua vetëm me procedurë shkresore. Ky nominim vjen në kohën kur ende mungon marrëveshja mes vetëvendosjes dhe LDK-s për koalicionin. Albin Kurti ka bërë të ditur se do të vazhdoj negociatat me Isa Mustafën. Ne sot po e dërgojmë propozimin ton me shkresë të presidentit. Ne nuk e kemi pranuar propozimin e fundit të drejtuesve të LDK-s, por jemi treguar shumë të gatshëm për takime të mëtejme me synim gjetjen e alternativave tjera që do të ishin të pranueshme për të dy palët. Kryu i vetëvendosjes është treguar i prerë se nuk do të pranohet oferta e fundit e lidhjes demokratike të Kosovës. E theksoj përsëri. Nuk mund të kthehemi në të kaluarën. Nuk mund të kthehemi në vitin 2019. Ata se kanë pranuar propozimin ton të fundit. Ndonë se ndryshe nga dakordimi, nuk e trajtuan fare në këshillin e tyre të përgjithshëm. Qëndrimi se takohemi vetëm për ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes, pra qasja merre ose lëre, do të thot lëre. Për të marrë detyrën, kandidati për kryeministër duhet të sigurojë votat e 61 deputetëve dhe brenda 15 ditëve duhet të formojë qeverinë e re. Në të kundërt, presidenti cakton një kandidat tjetër. Pas një ndërprerje 21 vjeçare, Kosova dhe Serbia rikthejnë një linjë të fluturimeve direkte Prishtinë-Beograd. Marrëveshja u arri pas të ndërmjetësimit të fortë amerikan në kujdesin e posaçëm të presidentit Trump. Zyrtarë të lartë amerikanë ndërmjetësuan sot në nënshkrimin e një marrëveshjeje midis Kosovës dhe Serbisë për rihapjen e linjës ajrore Prishtinë-Beograd pas 21 vitesh. Dokumenti u nënshkrua nga zyrtarët kosovar dhe serb në praninë e ambasadorit Richard Grenell në Berlin, një herësh i dërguar i posaçëm i presidentit amerikan Donald Trump për bisedimet Kosovë-Serbi. Në takim ishte edhe këshilltari i presidentit amerikan për sigurinë kombëtare, Robert O'Brien, i cili theksoi se kjo marrëveshje është porosi e Donald Trump. Dua t'u sjell presidentëve tuaj, Aleksandar Vučić dhe Hashim Thaçi, përshëndetjet e ngrohta të presidentit të Shteteve të Bashkuara Donald Trump. Ai po ndjek këtë proces nga afër, pata rastin të flas me të mbrëm dhe për ta njoftuar se kjo marrëveshje historike do të nënshkruhej. Ambasadori Grenell shkroi në rrjetet sociale se presidenti amerikan Donald Trump edhe një herë tjetër mundësoi një fitore historike. Kosova dhe Serbia sot nënshkruan një marrëveshje për të vendosur fluturimin e parë mes Prishtinës dhe Beogradit në 21 vjet. Kjo marrëveshje u mirëprit edhe nga liderët politik në Kosovë si dhe nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Edhe kryeministri Edi Rama reagoi në rrjetin social Twitter, duke thënë se ka ende shumë hapa për të bërë me Vizion e Kurajo në atë rrugë. Shumë mirë bëri edhe Ramushi që e përshëndeti këtë hap. Paqja është të jetë e vështirë, por në asnjë rast ajo nuk fitohet me mjetet e luftës dhe populariteti i përkohshëm që sjellin nga një herë ato mjete nuk i sjell asnjë hajër popullit dhe vendit, shtoi kryeministri Edi Rama. Persona të maskuar dhe të armatosur plagosën me armë zjarri 2 bashkëshortë në vilën e tyre në Alias. Autorët që besohet të kenë qenë 3 hynë për të grabitur, por u përballën me rezistencën e të zotëve të shtëpisë. Pasi qelluan drejt tyre me pistolet, ata u larguan me shpejtësi duke i shpëtuar policisë. Një çift bashkëshortësh mbeten të plagosur me armë zjarri mbrëmjen e të dielës në vilën e tyre në Alias, pas tentativës së grabitjes nga personat armatosur dhe të maskuar. Ngjarja ndodhi në rrugën Njazi Meka në vilën e Petrit dhe afërdita Lazës. Familja jetonte në katin e dytë, pasi i pari shërben si biznes for buke. Sipas informacioneve të policisë, autorët hyn nga pjesa e pasme e ndërtesës. Ishte vajza e familjes ajo që dëgjoi zhurmë dhe lajmëroi prindrit. Në momentin që Petrit Laze doli në korridor, njëri nga autorët i drejtoi pistoletën duke i qelluar në bark. E plagosur mbeti gjithashtu edhe bashkëshortja, e cila pasi dëgjoi të shtëna doli jashtë. Burrë e grua u transportuan me urgjencë në spital dhe tashmë janë jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë fqinj të familjes treguan momentet kur dëgjuan të shtënat e pistoletës. Po ngjova, tu e kam shtëpi. Edhe dola aty pas policinë.
Hajdutët duhen të marrin dënimin e merituar. Njerë punëtor, halët vetë, putë vetë. Shumë i mirësh, për ne. Dyshohet se autorët mund të jenë të njohur të familjes Laze. Kjo pasi rezulton se ata kanë pasur informacion të sakt për pjesën ku ishin vendosur kamerat e sigurisë dhe sistemi alarmit, të cilat kanë arritur t'i shmangin. Vajza 17 vjeçare i ka thënë policisë se autorët kanë qenë 3, 2 hynë në shtëpi, ndërsa një tjetër i priste jashtë me makinë, me të cilën edhe u larguan. Uniformat blu kanë marrë në pyetje disa persona, por ende nuk është bërë i mundur identifikimi i grabitësve. Mjeku urolog Ertan Koni ka dëshmuar sot në strukturën e posaçme kundër korrupsionit për koncesionin e sterilizimit. Prokurorët kanë nisur hedimet pas denoncimit të depozituar nga nisma thurje. Në ditët në vijim pritet të merren në pyetje dhe zyrtar dhe ish zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë. Prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka nisur hetimet për koncesionin e sterilizimit. Pas padisët depozituar nga nisma thurje, prokurorët kanë thirrur këtë të hënë për të dëshmuar mjekun urolog Ertan Koni. Ai u thirr në cilësinë e një personi që ka dieni, pasi është pjesë edhe e grupit që ka depozituar padin. Pas përfundimit të dëshmisë, mjeku Koni ka sqaruar përpara mediave se ka dhënë detaje për koncesionin, por duke mos pranuar t'i bëjë ato publike. Kemi dyshime që është koncesion korruptiv, mbetet tani ta vlerësoj prokuroria a ka baza, a është vërtet një koncesion korruptiv dhe cilët janë fajtorët nëse ka. Dhe baza kryesore është llogaria, janë kostot ekonomike, një koncesion që është për të cilin paguajmë 17 milion euro në vit, por ndërkohë që vetëm për një set kirurgjikal neve kostona del 2.4 euro, ne koncesionin i paguajmë 190 euro. Kjo është baza e këtyre dyshimeve që kemi ne. Hetimi i parë për koncesionin e sterilizimit është bërë nga Prokuroria e Tiranës, e cila më pas e ka pushuar çështjen. Në ditët në vijim, pritet që SPAK të marrë në pyetje edhe persona të tjerë që kanë hartuar edhe kontratën e këtij koncesioni. Pas Vlorës, qeveria hap garën për parkun e dytë fotovoltaik që pritet të ndërtohet në zonën e Karavastas. Projekti me vlerë 100 milion euro synon të prodhojë 140 megawatt energji, gjysmën e të cilës shteti garanton se do ta blejë për 15 vjet me radhë. Dhe gjitha këto janë element teknik shumë. Ende pa mbyllur kontrata për parkun e parë fotovoltaik në Vlorë, Ministria e Energjisë ka hapur këtë të hënë garën për ndërtimin e parkut të dytë në zonën e Karavastas. Ministria Belinda Balluku tha se ky projekt ka vlerën e 100 milion eurove, ndërsa parashikohet të shtrihet në një sipërfaqe prej 198 hektarë në Bashkinë e Fierit. Parku fotovoltaik i Karavastas është parku më i madh fotovoltaik i ndërtuar, i planizuar për të ndërtuar në vend, me 140 megawatt. Ky është një kapacitet i cili është ndarë në 70 megawatt për prodhim dhe shitje në treg të lirë, ndërkohë 70 megawatt nën çmimin e rregulluar ose ndryshe njohur PPA. Kemi dalur në këtë shifër 55 euro, që është shifra e incentivimit më e ulët historikisht. Ministri ftoi të gjithë investitorët të bëjnë pjesë e garës deri në 16 mars, kohë kur pranohen aplikimet. Investitori i cili do të jetë fitues do të ketë një informacion të plot teknik për kriteret e vlerësimit. Duke nisur që sot numërojmë 54 ditë të lëna në dispozicion të investitorëve për të tërhequr, për të blerë, nënvizoj, pasi ky dokumentacion blet, ashtu sipas rregullit, për të blerë dokumentacionin dhe për të kryer të gjithë veprimtarinë që atyre i duhet. Në vitin 2018, Ministria e Energjisë shpalli fituese kompaninë Indian Power për ndërtimin e parkut të parë fotovoltaik në Akërni të Vlorës, por që nga ajo kohë deri më sot, Ministria ende nuk ka lidhur kontratën me investitorin, duke krijuar dhe përplasje me sekretariatin Europian të Energjisë në Vjenë. Drejtori i kompanisë Sigal Unica Group Austria, Avni Ponari, është nderuar me çmim nga ambasada e Japonisë në Tiranë. Biznesmeni Ponari, i cili shërben si konsullter i Japonisë në Tiranë, është vlerësuar për kontributin që ai ka dhënë për forcimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Ambasada e Japonisë në Tiranë ka nderuar me çmimin më të lartë që akordohet nga perandori japonez, biznesmenin, njëkohësisht edhe konsullin e nderit të Japonisë në Tiranë, Avni Ponarin.
Vetë ambasadori i Japonisë, Makoto Ito, ishte ai që i dorëzoi urdhrin e diellit që ngrihet biznesmenit në shenjë mirënjohje për të gjitha kontributet që ai ka dhënë për forcimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Now, I'm happy to welcome you all. Jemi të lumtur t'ju presim të gjithëve për të nderuar zotin Avni Ponari, një nga miqtë e dalluar të Japonisë këtu në Shqipëri, i cili është përkushtuar në shumë vite të jetës së tij për të ndërtuar marrëdhënie të forta mes dy vendeve si konsull nderi. Jam i lumtur të ofroj respektin tim më të thellë dhe urime. Avni Ponari u shpreh se ndihej i nderuar nga ky çmim, ndërsa theksoi se gjatë punës 10 vjeçare si konsull nderi, është përpjekur që eksperiencat më të mira nga Japonia t'i sjellin në Tiranë. Kam bërë maksimumin tim që të prezantoja drejtësisht Shqipërinë në tokën ku ngrihet dielli dhe që të përfaqësoj Japoninë në tokën e arbrit. Ne kemi shumë për të mësuar nga dija e madhe dhe mënyra të bërit të gjërave dhe gjithë rrafshet politik, ekonomik, social dhe kulturor. Dhe me punën time si konsull jam përpjekur që të sjell në Shqipëri praktikat më të mira të zhvillimit të bërit biznes nga Japonia. Prezent në këtë ceremoni ishin personalitete të shquar nga fusha e politikës dhe kulturës. Komedia franceze Boing Boing duket se ka shënuar një rekord vënjesh në skenë plot 100 të tilla, por për kritikët kjo nuk e klasifikon domosdoshmërisht si të suksesshme. Ata kritikojnë edhe angazhimin e aktorëve në dy shfaqje njëherësh. Nga fundi i vitit 2017 deri në janarin e këtij viti, Boing Boing, komedia franceze në skenën shqiptare, e konkretisht në atë të teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Spa i Vogli, po përsërit suksesin e skenave botërore. Në optikën e kritikës, vetëm në njërin element, ato të numrit të lartë të vënies në skenë, me më shumë se 100 herë. Po pse ky sukses në shifra? Është një farsë, që do të thotë është një komedi me një akt, është një komedi e lehtë, të jetë sipërfaqësore, çka do të thotë se mund të përthithet nga spektatori shumë shpejt. Nuk është një vepër apo nuk është një shfaqje e cila e ndihmon spektatorin të thellohet, dhe aq më pak nuk ndikon në edukimin gjithëpërfshirës të tij. Komedia i përket viteve 60, Bernardi është një i pamartuar. Ai ka 3 dashnore styardese në të njëjtën kohë. Një ndryshim në orarin e fluturimeve që Bernardi kujdesi të rregullonte vetë, bëri që dashnoret të takoheshin në shtëpinë e tij. A përmbushi vepra në regjinë e Kiçë Londës idenë e marrëdhënies ndërgjinore? Është për të çuditëruar paksa ndërfutja e aktorëve të humorit në skenat e komedisë, sepse mendoj që janë dy gjëra krejt të ndryshme. Nuk do duhet të ishte pika e fortë e komedisë fiziku femëror apo lakuricia e tij. Mendoj se është çoroditse dhe e orienton publikun në një pikë të panevojshme instinktive. Për Intel Albanieri nuk është në dobi të shfaqjes angazhimi disa prej aktorëve në dy shfaqje njëherësh, te Boing Boing në teatrin eksperimental dhe në atë kombëtar me revizorin e trupës së Durrësit. Nuk është më pastaj një prodhimtari artistike, është një punë me mëditje ku argatit ju kërkuaka që jo vetëm të realizoj planin, por edhe të i kaloj atë. Mendoj që është vrasëse. Pa e në shkaluar kritikën, ftesa për të shkuar në teatr është eleganca tipike franceze. Ata tregues të cilët shkonin në bar kishin lidhje vetëm me autorin. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve, por më shumë informacione edhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim. U takofshim.